Mëngjesi miq, kemi filluar kështu pjesën e dytë hapësirën e talk show të mëngjesit. Jemi këtu së bashku, unë jam Eva Idrizllari dhe pranë me kam një mysafire që vjen nga Italia. Ajo është një shqiptare që ka krijuar, si themi, një tjetër profil të saj në jashtë kufive të Shqipërisë, ka ikur hershëm në vitin 1992. Unë kam vërtet kënaqësinë dhe fatin ta kem sot ftuar në studio sepse ajo është një nga pionierët e para të teknikës radio-televizionit shqiptar, inxhinierja e parë femër elektronike në televizionin shqiptar. Natasha Shpuza, mirë se erdhe, dashur. Mirëdita, mirëmëngjes. Kënaqësi që të kam vërtet në studio. Faleminderit për ftesën. Ne jemi plejada e një institucioni që ka qenë shkolla, si themi, e teknikës dhe gazetarisë shqiptare, apo jo? Me vërtet, kjo është e vërtet, sepse nga ky televizion, si tu është, ka ndarë gjithë ato gjenerata që vazhdojnë punojnë në për institucionet e tjera televizive. Mm-hmm. E nga kjo që shofë, do më thënë, egzistojnë, nuk është vetën televizioni shqiptare, i që si e zërin e popullsis, e të kulturës, e të politikës. Media ka zënë, si themi, ka kryuar një pushtet të fortë të saj në... Në të gjithë sistemin. Nga kanalet televizive që shikoj, do më thonë, ka mundësi që personat të ndjekin me vëmendje diferencat ndryshme programesh. Kuptojnë edhe, do të thonë, zhvillimin e vendit kulturol, ekonomik, në gjitha drejtimet. Kam kënaqësi do të kem Natasha për vetë fatin sepse edhe televizionistët një pjesë e tyre ju njohin ata që i takojnë gjeneratës së hershme, por sidomos të rinj, pse jo, të mësojnë diçka mbi historitë e krijuesve të parë, do të themi, atyre të cilët kanë krijuar këtë institucion të rëndësishëm. Pavarësisht se ju është dashur që në një periudhë kohë ta braktisni, por ju përsëri keni ditur të mbani urat e komunikimit sepse ju keni qenë koordinatore midis, si themi, Radio Televizionit Shqiptar, dhe keni bajtu një mardhënje, si themi, ndërmjet RAI-t, edhe Radio Televizionit Italian, do me thënë, edhe Radio Televizionit Shqiptar. Ka qenë një urë shumë e rëndësishme dhe një ndimese madhe që ju keni dhënë në planin, si themi, teknik. Pasi ju, duke filluar, do me thënë, bas 92-shit, kryuat edhe një mardhënje të re, me një nga, do të themi, drejtusit kryesor, një nga ikona, do të thosha, të Radio Televizionit Italian, përsa i takon fushës së inxhinierisë, është vërtet. Unë pata fatin të atakoj edhe Marcio. Edhe Marcio, një shumë solar, shumë i thjesht, dhe të mendosh që ai është një njeri shumë i rëndësishëm, po sa i thjesht, nuk më la të kuptoja që ai kishte një pozicion, ka mbajtur një pozicion kaq të rëndësishëm që mund të më krijonte ndoshta edhe një, si themi, distancë, si që ndodh në rëndom tek njerëzit këtu. Në momentin kur marr një pozicion, fillojnë vendosin ura. Kështu që është fat që ju kemi sot në Ora News, sinqerisht. Fati më thash që unë, domethënë, pata një mbështetje, sepse ju e dini mirë që po të mos kesh një mbështetje kur je emigrant. Jeta është jashtëzakonisht e vështirë. Po, me gjitha të traumë psikike që psova mbas heqjes nga puna pa asnjë motiv, u përpoqa që edhe se isha në mërgim, të mbaja lidhje dhe të bëja ç'është e mundur që me ato, si thuash, falëndimës. Njohje dhe tuaja, edhe dashurisë në fund fundit pra institucion. Edhe njohjet vjetra që kisha me institucionet e ndryshme të Europës, plasoj ato kërkesa që vinin nga Radio Televizioni Shqiptar. Përpara se të kalojmë te kjo pjesë që përbën etapën tuaj të dytë, pra të asaj jetës tuaj të dytë profesionale dhe private njëkohësisht, një jetë jashtë atë dhëut tënd. Le të kthehemi pas në kohë. Në ato momenti ku ju ishit fare re 19 vjeçë, ju keni hyrë pra në këtë institucion që ka qenë një ëndër për të gjithë. S'kisha mbushur akoma 19 vjeç. 19 vjeç unë kam bajtur, kam pasur edhe këtë fatin e madh që t'jem femra e parë që ka shkuar në Perëndim për specializim. Hyrja ime në televizion në 69. Në 1969 kemi vajtur me Bashkim Salën edhe Spiro Qirkon, që tashi për fat keq Spiro Qirkon nuk është më, por ka qenë person jashtëzakonisht pozitiv. Kemi vajtëm për të bërë kontratën e parë për kamerat Vidicon.
Pastaj do shkonte, ne u kthyem, do shkonte prap një grup tjetër, po desha të them që unë hyrja ime në institucionin Radio Televizion Shqiptar është bërë në 16 korrik të vitit 1966, kur unë s'kisha mbush hala 17 vjeç. E ke të fiksuar si datë? Po, e kam të fiksuar sepse ka qenë një ndryshim radikal i jetës time. Si ndodhi hyrja? Ne ishim një grup... Atëre ka qenë ke parasysh të... Ne... Prej kësh një ëndër? Kjo është e vërtet, sepse të punojnë në Radio Televizion Shqiptar ishte një privilegj i madh. Ishte institucioni më i rëndësishëm pas Komitetit Qendror, ishte institucioni i propagandës edhe i kulturës, po më shumë ishte i propagandës. Fati i madh ishte që ne në Politeknikum ishim vetëm dy vajza në degën e radios, unë edhe Donika Xhafa nga Tirana, ishin edhe dy të tjera që vinin nga rrethet. Si duket edhe kjo ndikoi, sepse atëherë në atë kohë nuk është se kishte shumë radioteknik, duhet të them. Ndikoi që na emronin në Radio Tirana përpara. Kam punuar disa muaj në Radio Tirana. Edhe dua ta theksoj këtë që domethënë jo vetëm ambienti që më ka goditur, si thua, pastërtia, rregulli, disiplina, po dhe devotshmëria e të gjithë atyre teknikëve e inxhinierëve që punonin në këtë. Që kishin privilegjin, po, vërtet. Që kishin privilegjin, po ishin, unë kam, si thua, ruaj një kujtes shumë pozitive për atë profesionalizëm, duhet të them. Edhe se ishin kohë që çdo gjë bëhesh me sakrificë të madhe, po mbahesh institucioni në një formë të tillë që ju nuk mund ta besoni. Këto teknikët si ky Xhafer Zavalani që bënte teatrin mikrofon. Po, kanë mundim edhe pozicione për po, me shëzën e ndjekjes. Po si Ganilika që ishte që merresh me orkestrën, regjistrimet e orkestrës në atë kohë, se pastaj erdhi Dimitër Kekezi që është ka qenë inxhinier jashtëzakonisht i zoti. Recep Reçi. Po flasim për teknik, ka qenë një Burhan edhe i teknik shumë i mirë. Kujtesën e pas ke shumë të fortë. Po, e kam të fortë se nuk mund të harroj Afrodita Vaqari, Violeta, ishte një Violeta si juve, ishte me flokët, me baluke, kështu shumë simpatike, po jashtë zakonisht profesionale në punë. Pra, patë fatin që u gjete në një staf profesionistësh. Edhe jo vetëm kaq, po ishte si një familje e dytë institucioni, sepse neve nuk kishim arkëtim tjetër në atë kohë. Ju e dini mirë që ishte punë shtëpi, e shpi punë, nuk ishin këto bare si që rinë të ashe njërë. Që kanë ndryshuar, sigurisht. Që çdo gjë ka ndryshuar stili jetesë. Po, kanë ndryshuar në mënyrë pozitive, po e them, sepse e shikoj që ndryshimet janë ekstreme, do me thëmë kemi kaluar nga një loj... Si të është nga një loj situate që ishte në qik e mbyllur e rezervuar, të është njërëzit janë të lirë në të gjitha drejtimet, kanë si të është mundësin të shprejnë. Pra, njerëzit jetojnë në një normalitet të lirëshë. Por, anvarsisht nga kjo, do të them, ishte puna në Radio Televizion, ishte pasion, nuk ishte vetëm për rrogën, po ishte me të vërtet, ishte pasion. Ishte një familje e dytë që kishte një atmosferë, do më thënë, ishte zakonisht miqësore personave me njëri tjetërin. Mbaj mend atë krye inxhinierin e parë, Emil Plumbin, që edhe ai nuk është më një, ishte jo vetëm profesor në universitet, po ishte edhe një burrë me zëmër shumë të madhe. Më këput një herë shiriti për të mos hyrë në shumë detaje. Po këto, shiko, këto detajet, këto momentet janë ato që... Sa po kësha filluar punë, isha e tmerruar, sepse të këputa i shiritin transmitim, ishte, ishte një gjë... Prisi një penalizim? Bravo, se nuk ishte e letë të bëje një fakt të tillë. Edhe me një... Unë lotët e mija shkonin qurkë, se isha sa po kisha filluar, isha e tmerruar se qarë do ndodhi me mua. Me një qetësi absolute, në më thënë, arriti që ta shumë, më qetësoj edhe që në atë moment krijova një lloj, domethënë mirënjohje edhe respekti që ekzistojnë njerëz që kanë, domethënë, që momente të tilla din ti kalojnë me një kalojnë në mënyrë shumë pozitive, me një dashamirësi. Një lloj dashamirësi e vërtetë. Po, se janë gjëra që ndodhin normalisht. Fal, dua ta theksoj këtë kryeinxhinierit që ka qenë atko, ishte më vonë mbas se mi pru, Alfred Zhufka, ai ishte kryeinxhinier. Edhe që ai që një ditë, domethënë për fatin tim, edhe falenderoj si thua ata që atë si person edhe
edhe Zotin kur thuhet, do me thënë që më tha që Natasha ti ke mundësi që të punosh në televizion. Mendoni që ishte... Pra nga radio do kalohet televizion? Po, televizion ishte eksperimental, ishte vetëm një bufe që ishte e famshmja Sultana, që na bënte kafet poshtë në katën e parë, edhe një pa egzagerim, do me thënë, të gjithë aktivitetet kryeshin në një salë sa kjo. Ju të regoni shofë përqasje me qëfar ka më kaluar. Do me thënë, mendoni që sistemi i ndriçimit ishte mbi kokat e këtyre personave që këndonin e transmetonin direkt, sepse nuk ekzistonin. Mendoni çdo gjë ishte direkt, ishin 3 orë. E tërë situash, tërë aktiviteti me i matë ishin këto telekinemat 35 mm që transmetonin filmat dhe 16 mm që transmetonin kronikat. E fjallë, kjo situash kjo ishte, mendo që transmetitori, ishte një transmetitor 2 kW edhe ky, që është edhe jashtë normave, ishte në një cep, se nuk flasë pasaj për vëndin se ku ishte vendosur aparatura që. Kur kalonim, ishte, nuk duhet të bënim shumë sforcë, sepse trondite aparati telekinemaja, me fjallë, 35 mm edhe trondite i filmi, kështu që ne duhet hesni me kujdes pasi... Duhet të afeksojmë këtë, Natasha, pak ju e keni kaluar në një periudhë shumë edhe më të vështirë, kur përgjithësia ishte shumë e madhe. Shumë e madhe, por edhe në periudhën më pas, ky institucion e ka pasur deri diku, pastaj nuk e di se si ka vijuar, por që ka qenë një institucion që ka pasur një ndjenjë përgjegjësie shumë të theksuar, këtë duhet ta them. Eksakt. Kjo është e vërtetë, sepse çdo gjë lidhet me propagandën. Si thua, pikë synimi kryesor ishte transmetimi në mënyrën më precize e korrekte e të gjithë ngjarjeve politike që ndodhin në vendin tonë. Kështu që duke filluar që nga këta operatorë që ju nuk mund ta imagjinoni se çfarë sakrificash kanë bërë që nga një Astrid Omeri që duhet ta përmendim. Astrid Omerin, patjetër. Po, ka qenë i një ndër të parët bashkë me operator shumë i njohur, drejtor fotografie. Që thëmë i ka bashkëpunim e shumë frutës me regjisorin Milli Pepo. Merte me motociklet, mbaj mund që me shumë vështirësi, nuk flitet pastaj për Alfons Gurashin, për këta, si thua, kronistët që kanë bërë emër si Agron Çobani, Alfons Gurashin. Edhe që kanë pasur edhe pozicionet të vështira. Operator si Gazmir Shtino, redaktor si Milto Baka, Gjemal Mato. Se është e vështirë që ti përmend të tërë, po të morë të pore. Këta të tërë këta persona, e plus pasaj nuk mund të harrohen personat e parë që kanë mbajtur televizion shqiptar, figura si Stolibeli, ka qenë spikere... Po, kam pasur fatin ta intervistoj. Ka qenë, shiko, unë... Ju nuk, se ju jeni vajzëre, kuptoj. Një zonjë me një portret të qeshur që të bënd të... Jo vetëm portret, të linda vërtet një ndjenjë të mirë. Dëgjo, ajo të numurosh programet që bënte në Radio Tirana, programet që ka bërë në televizionin shqiptar, devotshmëria e saj, profesionalizmi e saj, është për tu habitur. E plus pasaj nuk duhet përmëndim Beqir Derhemin, figura historike, Jani Melon që nuk është më, Vezir Hoxhën, e dashur Tasha, Arianyllin, që pavarësisht se si ishte në një teknik me emër, e kuptona për jo, po ishte një që rritë e gjithë ditën duke në mënyrë manuale, duke kësujer filma, duke përdorur kronika, të janë njerës të thjesht që kanë bërë emër dhe kanë bajtur ata televizion shqiptar. Unë kam qënë, si të thuash, një piesë e këtyre njerësve që më kanë mësuar mua bashkë me Spiro Qirko në bashkim salën që ishte inxinjeri në filim, po flase, pasta e rëdhën inxinjerat e ri si Gent Stompso që profesionalist kanë qënë Vullnet Musaraj, njerës me kultur, erdi Agron në Agron Aranitasi, Vladimir Shpuza, që unë e njoha aty edhe aty si të tuash filloj jeta jonë, familja jonë, më vënë u martuam, patëm tre fmi,
Pastaj kuptohet që rrovesha erdhi nga heqja nga puna e filloi një dashur Tasha. Ajo është një pjesë private edhe mendoj se pjesa private është shumë e shenjtë për gjithë secilin dhe nuk ka pse të ndahet dhe të gjykohet. Meqense jam këtu dua të përfitoj, domethënë që unë nuk mund të mohoj kurr atë lloj dashamirësie që kanë pasur të gjithë këta njerëz, karshi personit tim. Jam mirënjohëse gjithmonë. Tani kalojmë një marrëdhënie tjetër. Unë të kuptoj dhe sigurisht më vjen. Më falë, po ndërpres edhe shoqen time Donika Xhafa, se pak kohë mbas meje, erdi Donika, edhe ajo ka qenë femër shumë, edhe është akoma femër inteligjente, që të dyja ne punoni me kamerat përpara i majordikon polake. Pastaj në fillim fare ishte vetëm një kamerë gjermane, më vjen keq që nuk kam e kam pasur. Ja, këto momentet janë ato që në fakt edhe vetë kamera ka kurioz. Gjermane inteligjente. Pra si keni punuar në çfarë kushte, domethënë? Çfarë ofronte televizioni atëherë dhe si arritët ju që të sillni atë si themi ngritjen teknike? Po ju them që televizioni shqiptar në atë kohë, do më thërë, nuk është se kishte kurse, po eksperienca jonë, edhe unë habite me i fjarë, se si këta njerës, këta teknik që punonin, Jani Melo, që nuk është më për fatë keqë, edhe Beqir Derhemi. Po përmend shumë emra, po jo të gjithë. Këta janë, si thua, janë fillimi. Spiro Qirko, këta janë që i kam gjetur në vitin 1967. Që ishin. Le të kalojmë në procese, dashur. Pra më tregu pak për pjesën e procesit punës. Procesi punës ishte i tillë që ne shkonim në punë në mëngjes, meqense s'kishte ardhur akoma ky video regjistratori Philips, që është i pari që ka arritur me gjithë një kamerë të vogël. E kuptoj. Edhe që ishte një event shumë i rëndë, një ngjarje shumë e rëndësishme në atë kohë. Ne kishim një pult të ndërtuar nga vetë teknikët, mendo pulti mikseri, video mikseri, audio mikseri ishin të bërë nga vetë këta teknikë, se s'kishte. Domethënë nëpërmjet këtij, me regjisor ka qenë Misto Zoto në atë kohë, që drejtonte programet, transmetonim këto tre orë të famshme që përbënin më shumë lajme këtë, domethënë filmat, me i fjarë se kjo, pastaj më vonë, kuptohet me ndërtimin e rrëve televizionit 3. Ne ishim në kontrol kamera, unë edhe Donika punonim të dyja, për në kontrol kamera i majordikon, kurse Beqir Derhemi edhe Pali Kuke erdi, pastaj më vonë. Plus, pastaj, po i mbaj më... Kompjuter që nga për emra. Ka qënë i ri fare, Pali, shumë modest, shumë i urtë, rrinte aty në një e mbajmën si tani një cepë. Tash e dashur, tani ti lëm pak, unë kuptoj që ke shumë nostalgji, kam sepse kam nostalgji se kanë qenë të gjithë njerëz që më kanë dhënë mua ato. Të kanë dhënë goxha, të kanë dhënë, si themi, të kanë frymëzuar, të kanë ushqyer në sensin e marrëdhënieve njerëzore. Prandaj unë kam nga ana profesionale, nëse nuk është puna për të demonstruar kush kam qenë unë, se unë kam qenë një, si thua, një numër në të gjithë këtë univers që punon të në radio televizion shqiptar. Jeni shumë modeste për te fakti që ju keni pasur një rol shumë të rëndësishëm dhe... Që punoj atë, kjo është knajsia, ima më e madhe. Për te fakti të ju jeni... Keni qenë një profesioniste në atë institucion, keni lënë një gjurmë të rëndësishme. Dhe ju gjithmonë jeni shumë e thjeshtë, domethënë, e konsideroni veten vërtet një numër. Kjo është një gjë shumë e mirë në fund të fundit, sepse e institucionin e bën puna skuadër, pavarësisht që secili ka një rol të tillë dhe të rëndësishëm. Megjithatë, në ato gërmimet e mia informacionet, sepse një gazetar përpara se të marrë një të ftuar në intervistë, interesohet për marrëdhëniet, për aktivitetin etj. Dhe në informacionin tim rezulton që ju keni qenë edhe pak rebele. Keni kaluar shumë drejtora në karrierën tuaj. Por nuk keni qenë nga ato të cilët, si themi, lejonit që një farë mënyrë t'u shkelni në dinjitetin, që është shumë e rëndësishëm për gjithë secili në fund të fundit. Karakteri im ka qenë ashtu si shtoni dhe jo karakter rebel në kuptimin e mirë të fjalës, se unë kam mbrojtur gjithmonë ata që kishin nevojë. Unë s'kam pasur kur frikë, me gjithë se ju e dini mirë që nuk ishte kollaj që të tregoje opinione që nuk përshtateshin me atë vijë, do me thëmë, që duhet ndjekur. Kam mbrojtur persona që kanë pasur probleme, i kam dalë për balë pa frikë, sepse e kam konsideruar si për vetën time, pa menduar kur konsekuenca, mase më shtërhequr dhe vëmendja disa herë. Plus, pastaj që në këtë situash, në këtë vazhdimësi pune,
jam përpjekur që të jem humane. Altruiste. Të ndihmoj. Pse e keni bërë këtë? Për shembull, në atë kohë mund të ketë pasur e bëj këtë pyetje sepse në atë kohë ka pasur njerëz si ju, për shembull, që kanë pas kurajë dhe guximin për t'u përballur, për të, si themi, për të vënë anën njerëzore. Por ka pasur edhe nga ata të cilët janë, si themi, janë futur në lojën e propagandës, pse jo edhe rekrutuar si spioni në farë mënyrë. Ju nuk e keni bërë këtë. Ju keni bërë të kundërta. Kjo është gjëja, domethënë, ajo gjëja më e tmerrshme është, domethënë, të jesh në kontrollin e dikujt, edhe të mos ta dish. Kjo është një gjë shumë ulët, në mendimin tim. Këta lloj njerëzish kanë dëmtuar her pas here personat pa fajshëm. Kanë bërë që të hiqen nga puna njerëz që nuk, do të thënë që kanë qenë inteligjent. Jo vetëm të hiqen, por edhe të pushkatohen. Kemi këtë rastin që se do t'i futemi, por mos i hym këtë histori, se janë vërtet të dhimbshme. Një kapitull që, do të thënë, është një kapitull vetë. Por që ju referohen për vetë faktin duke u marrë ju si një model që keni shërbyer në ndim të. Ka pasur raste që janë hequr nga puna pa asnjë lloj motivi. Njerëz që kanë qenë jashtëzakonisht të ndershëm, të edukuar, edhe profesionalmente shumë të nevojshëm për atë institucion. Unë jam përpjekur këtë, mund ta vërtetojmë dhe shumë. Se nuk e pasur frikë që të bërë një. Unë s'kam, jo se isha ndonjë trimë e madhe, pavarësisht nga karakteri im, që është karakter që kur është një gjë për ta thënë, unë s'kam përtuar ta thënë, kështu që ndeshjet. Edhe pse ai sistem, edhe pse ai sistem dëshkonte? Pavarësisht se unë kam qenë komuniste. Kam qenë zvën sekretare partije, kam qenë antare biros institucionit, da me thënë që detyra ime s'ka qenë vetëm një detyrë thjesht inxinjerie profesionale, po ka qenë dhe një detyrë që unë s'mund t'a mohoj. Po. Edhe për atë periud që kam qenë unë në institucion, da me thënë, unë... Keni shërbyer sepse keni qenë idealiste, keni besuar në... Shiko, të gjithë në atë periud, në atë sistem, i kemi besuar ati sistemi. Sepse ishte sistemi që na punsoj, sistemi që na ndryshoj jetën, sistemi që na bëri që të jetojmë në një formë që në basë mund të ishim edhe në fshatë duke punuar. Po, pavarësisht nga kjo, në mënyrë absolute, qëndrimi im ka shi pa drejtësive, po, ka qenë jashtëzakonisht i prerë. Sepse ai sistem degeneroi në drejtim të, si të themi, të marrëdhënieve njerëzore. Filloi gradualisht ta zhvishte, si të themi, individin nga këto lloj servilizmash, këto lloj intrigash, këto lloj, domethënë, pra, si filloi të vishte individit një lloj maske. Këto lloj hakmarrjesh që janë jashtëzakonisht negative, edhe këto lloj, si thua, dëmtimesh ka shi personave që s'kan asnjë faj, krijonin gjithmonë një dhimbje shumë të fortë. Ja, për shumë marë rastin me Todi Luboni. Ju keni qenë nga të parat që keni mbrojtur figurën e Todi Lubonjës atëherë gjatë dënimit që u bë në festivalin e 11. Po, festivalin 11, unë kam qenë edhe femër në kuptimin e mirë të fjalës moderne, edhe liberale, në konceptet e mija për jetën. Nuk është se kam qenë do një tip, do me thënë që... Jo, po të shosh edhe tani, kush mund të shoj nga afër, ju do të befasoni nga performansa. Kam qenë person që më pëlqente e bukura, më pëlqente muzika, edhe në base, prandaj edhe kolegët e mi që kanë qenë shumë më lartë nga ana profesionale dhe se kam bërë inxhinierin, duhet të jem e sinqertë. Kupton, kam qenë një administratore shumë e mirë. Në fakt je sinqert sepse po i thua gjëra atroç. S'kam qenë ndonjë, domethënë, nuk kuptohesh. Profesionalisht nuk kam qenë ndonjë star. Kam qenë një person që ka bërë atë detyrë që i kanë dhënë dhe jam përpjekur që ta organizoj mirë si responsabile e studioveve. Edhe për të vendosur edhe një lloj personaliteti, se në fund fundit si aftësia ime ka qenë më shumë aftësi diplomatike, aftësi relacionesh njerëzore. Kjo ka qenë, si thua, ajo. Më tregu pak për këtë momentin e festivalit 11. Festivalit 11. Unë kam pas fatin që të jem edhe prezant që nga festivali i parë i radios në televizion e deri me rap festivalet. Dua të kujtoj edhe Vaçezelën, që nuk është më, që edhe me atë kam pasur një relacion shumë miqësore, pozitiv, sepse nga natyra jam person që i dua njerëzit, edhe njerëzit më duan. Edhe hynë në bisedë më njëherë. Po, më ka përgjër kurse, kjo situata ka qenë situata më kritike, situata e festivalit të 11, sepse
nga një entuziazëm, nga një situatë, nga një stil modern që po hynte. Nga një ndryshim që po hynte, i pritshëm, është prezidentës. La surpriza ndodhi disa ditë më vonë, që do me thënë nga gjitha të duar trokitjet, ne u kthyem në kritikus, në persona që e shikonim si një festival të zi që u quaj. Ishte absurde, se unë atëre isha shumë e re, e tani që po plakem, them, ma mëse thoni këtë fjallë. Po jo, të shimo, vitet kanë bërë punën e tyre dhe nuk mund të mohojmë, po... Tani që po kalojnë vitet dhe që... Ta them me sinqeritet... Po hapën të sajën, po, për fjallat plakje, sikur është sinqit... Pavarësisht se isha... Ka një dhe ngarkese. Të tyra ime ishte që ta kritikoja Todi Lugonjën edhe të gjithë reston e... Pra ju vunë që të kritikoni Todi Lugonjën dhe ju pranuat? Po unë me thëmë drejtën duhet të jemi sinqertë, që në ato rethana duesh bërë një farë, po në brëndësin time, kur dëgjova me sa sinqeritet, ky njeri, që ishte aq, do me thënë aq i lidhur me luftën partizane, me sakrificat që kishte bërë gjatë gjithë jetës ti, me qëndrimin e ti gjithmonë besnik i ati sistemi, i asaj partije, unë kam djerë një lojë, si tu është një lojë, proteste brënda vetës. Një loj proteste brënda vetës, po me thënë të drejtën nga Afrika nuk mund të thonim absolutisht asi gjë, sepse nuk... Tani ka dy alternative e dashur, tasha. Kamasi se unë kisha shpatullat e ngrota, nuk kisha kurajo që të thoja atë që duhet thënë. Ka dy alternative, tasha. Nuk bëhet dot ajo gjë se ishte të merri se si, se ishte një... Nuk mund të imaginoni se si është organizuar ajo mbledhje. Atëre, po të them diçka. Ka dy alternative. Në rastet të tila, në ato kohë, vendoseshin njerëzit për para dy alternative. Ose ti do të kritikoje, ose do heshtje. Kë ke zgjedhur nga këto dy alternative? Heshtjen apo... Kritikën... Po, bësh kritikur, brënda vetësh, ke një protest... Se ajo që farë po ndodhë, nuk është të drejtë? Në atë moment jemi të regu hipokritë të tërë. Më përqenë fakti që... Më përqenë kur njërëzit të pranë edhe... Po nuk mund të themë. E vërdeta, është më mirë kur të regu... Nga ato që duhet pa tjetër që të kritikoja. Panvarsisht se aji ishte një person që... Do me thënë, ishte një intelektual, edhe niveli, duhet të theme sinceritet, niveli shumë prej nesh, ka shi një figure që ishte aq intelektuale, kompetente, me një eksperiencë, jo vetëm politike, po edhe kulturore. Ta shikoj atë personat gjëndje ishte e të mërshme, janë shënja që kanë betur, jo vetëm atë, po... Ishin edhe të tjerë të implikuar u kritikuar në Efon Miftiu, që në fundit qarë bërë, ajo, ajo ishte i gru moderne, që pruri, vetëm pse pruri ato Beatlesat që ishte, ne dëgjonim fshehurazi tërë ditën e tërë natën, Beatlesat e tërë ishim të etur, ne kritikuam atë, e po popullë nuk duhet të dëgjonte, ne kritikuam atë që ne nga ana tjetër e pëlqenim, do me thënë, ishte hipokrizi puro. Po mirë, pse duhet të kritikoj festivali i 11? Festivali i 11? Qfar dëmi silte zhvillimi muzikës? Në stil, qfar dëmi silte dhe kush ka qënë, jam kurioze e dashur, me qënë se hapëm të temë, se është vërtet një temë shumë dhimshme, sincerisht po thotë. E të mërshme, është vërtet e të mërshme, sepse aty ku dënohen artistët, aty shteti pëson të rënditje. E në vërtet, kjo është. Si gazetare, si qytetare, si njëri me shpirt artiste, them, në momentin kur dënohen artistet, kur dhunohen artistet, kur shkelet digniteti artistet, unë them që ka filluar shteti të tundet nga themele, dhe fundë, sepse artistet me ndoj se janë ata, si themi, frumzusit, cilët shpresdhënsit, progresistët. Ne i simpatizojmë, i ndjekim, na në bëjnë të lumtur. Si ndodhi që festivali u prit mirë, dhe sa hapën bëllësyt, pas disa ditëve ndodhi qudia. Si ka mundësi? Kjo edhe për ne që... Se pas disa ditësh, mund t'ishte ndaluar që në momentin e parë, që në procesin që a ishte duke u realizuar. Pse ndodhi pas? Kjo është një pyetje që sinqerisht më ka gacmuar. Me qënë se ju jeni një nga dëshmitarët okullarë. Sinqerisht, ma zbulok të lëkërëziteti e dashur. Unë... Ta them me sinceritet që është gjëja më absurde. Të kuptoj. Që, do me thënë, edhe neve vetë u befasuam që se si ka mundësi, do me thënë, nga gjitha e entuziasm, ishte Osman Mula. Kush pa ëndër të keqë? Duhet këtë pa ndonjëri nga... Duhet këtë pa ndonjëri nga ëndër të keqë? Kur i bitë e saksit Osman Mula, neve bënim tifo aty, ta shimo...
duhet themi të vërtetën, ishim aq të lumtur, jo vetëm nga që ishim të rinj, po na pëlqente ritmi, na pëlqente dashur Tasha, ju i pëlqenit. Edhe gjithë kësaj, domethënë, mbas gjithë kësaj erdhi orientimi që ne duhet të mbajmë. Nga erdhi orientimi? Nga komiteti qendror. Uh-huh. Kush e solli orientimin nga komiteti qendror? Cili ishte ai zë që e solli këtë? Po aty si zëdhënës ka qenë miti tona që mbulon të shtypin. Miti tona, po, miti kurse... tona soli, ju solli juve? Po, mbledhjen e ka pas drejtuar, do me thënë mbledhja që u drejtua për të situash, për të kritikuar e për të demaskuar, ishte, do me thënë, ishte me dy të deleguar nga komiteti që ndërë. Cilët ishte persona? Ishte Xhafer Spahiu, mm-hmm. Ka qenë në atë kohë edhe ky Sadik Bekteshi. Sadik Bekteshi dhe Xhafer Spahiu, këta të dy erdhën dhe zhvilluan mbledhjen tani që t'ju bënin, do me thënë, këta... Zhvilluan mbledhjen për të... Do bënin dushin e artistëve. Për të mbajtur qëndrimin dhe ne situash ne në atë kohë. Ne ishim ushtarë të partisë, e kuptonë apo jo, do të duhet zbatonim pa tjetër atë detyrë që na kishin ngarkuar. Të shi, me dhimbje, pa dhimbje, nuk mund të gënjej, nuk mund të tregojemi, do me thënë, është gjë ullët që të mos thuash të vërtetën ashtu siç është. Me dhimbje, pa dhimbje. Ju bravo i qoftë që të paktën e mendoni dhe... E mendova më shumë atë kur hoqën edhe Alfred Xhufkën, që në fund fundit ishte një person që mua si njeri me i fjallë, më ka pasur në konsiderat edhe më ka bërë vetëm mirë. Të shikosh këta njerës, këta shumë të tjerë, jo, Nefo Miftiu, në Todi Lubonjë, që pësoj goditjen më të madhe, që iknin pas një motiv. Dhe me thënë, vetëm pse u bë një festival, ishte një gjë shumë e dhimshme. Po, në atë ko, nuk prandaj... Se mund të ashtë që gjykojnë në këtë kohë, mm-hmm. Prandaj edhe njerëzit kanë një loj, si tu është, një loj ndjenje hakmarje që të regonë. Një loj proteste, dhe ajo vare. Një loj proteste. Proteste, sepse disa kanë proteste, disa kanë hakmarje, sepse... Për këtë loj, pa drejtësit që është bërë ka shi këtyre... Pra i jep të drejt në fund fundit reagimit popullor një fajnë njërë. Jep drejt, sepse edhe unë vetë si person, u athash me shumë sinceritet, që isha, do me thënë... Dhe unë e vlerësoj sinceritetin tua. Që isha aty, isha e detyruar të bëja një, atë që duhet... Tashë dashur... Që më kishin orientuar që ta bëja. E kuptoj. Po të kisha, do me thënë, po të isha... Po frikan, di gjo, ruan vreshtat të populli. Mm-hmm. Janë momente që mund ta paguash me. Mund të them që ishit edhe kondicionuar nga fakti se ju, si themi, kishit krijuar jetën edhe me një edhe po kjo nuk bashkëshorti juaj vinte nga një familje atëherë, si themi. Po pavarësisht nga kjo, me thënë drejtën, shiko, dua të jem e sinqert, familja ishte antari udhëheqës. E po pavarësisht nga kjo, dua të theksoj që ka influencuar dhe kjo në stepin tuaj. Absolutisht, në mënyrë kategorike, sepse Semiramis Alia ishte një grua nobël. Edhe njerëzit që nuk e njohin, domethënë duhet të mendohen mirë përpara se sa të shprehin një opinion. Ka qenë femër e bijaj Aleksandër Xhuvanit. E kuptoj. Grua me kulturë, dashamirëse. Kur s'kam dëgjuar, domethënë një po përkundrazi një kritikë, një gjë po, nuk pas ka pasur influencë për të, ja, për të ndaluar procese të tilla që penalizonin jetën e personave pa fajshme që merreshin që asnjë nuk i di, merreshin komitet qendror, nuk mund të kuptoj. Domethënë nuk mund të përgatiten njerëz që janë që bëjnë pjesë në familje, nuk mund të hyjnë në këtë. Ajo ishte thjesht një grua intelektuale. Një grua e mençur që merrej me problemet e jetës së vet. Megjithatë, i kthemi përsëri kësaj çështjes tash, atë kuptoj. Arrita atëherë për shkakun doli ndonjëri për shkakun të thoshte që si ka mundësi që pse nuk e ndaluat këtë festival përpara se ai të kryhej? Absolutisht. A e bëri ndonjëri? Asnjëri nuk e ka bërë. Absolutisht, po them unë, nuk pati heroj atje. Atje pati vetëm të dënuar, edhe frikasak si puna jon, që nuk kishim kurajon që të thonim që do me thënë që kjo që po bëhet nuk është e drejtë. Nuk kishim kura, jo, kishim frikë. Mirë, e mbyllim këtë kapitull dhe unë të falenderoj për informacionin që sinqerisht na përcollë dhe sinqeritet. Kalon tani tek ajo periudha që mbas, si themi, ju keni kaluar një periudhë shumë të mirë, por edhe një periudhë të dhimbshme, siç e treguat nga ngjarjet, ju ka një moment të saj. Pastaj erdhi momenti i ndrimit të sistemeve. Si e pritë ndrimin e sistemeve?
kemi 10 minuta kohë. Të të them për kohën që të japim pak edhe temporitëm sepse unë vërtet kam dëshirë të mësoj po edhe teleshikuesit. Ndryshimi i sistemeve u bën një kohë që ne ngelëm edhe të habitur, do me thënë që kuptohet që ne do të hynim, do ingranoheshim. Ne do ingranoheshim me botën. Mm-hmm. Kishte filluar një lloj zbutje, një lloj. Ju keni pasur fatin që keni qenë edhe jashtë. Me ardhjën e unë. E keni prekur si themi atë realitetin që për të tjerët ishte realiteti për pa prekshëm. Për të thënë me sinceritet që në vitin 1969, kur me Bashkim Salën edhe me Spiro Qirkon që nuk është më, kemi bërë udhimin e parë në Paris. Si e ndjer? Unë dëgjoj. Kam pësuar një shok që, domethënë, duhet të jesh natë moshë edhe natë kondita, sepse tani njerëzit hynë e dalin edhe shqyrë që u kriua kjo mundësi. Unë nuk mund ta imagjinoja që ekzistonte një botë tjetër, që pavarësisht se dhe andej ka, domethënë, trauma e vështirësi, po duhet të në sensin e zhvillimit të kulturës, të ndërtimeve, të çdo lloj. Psove një shok. Ky shok filloi që në Budapest, pastaj kur shkova në Paris, domethënë, më dukej sikur isha në një tjetër në një tjetër planet. Me ta sot tek sa ditë të shkosh në Paris, ta jep atë impresion, sikur jeni një planet tjetër. Bravo. Që na është i madhërisëm Parisi, që në atë moment, që me fluturimin e parë në avion, më duke i vetja personi më i lumtur, më i privilegjuar në botë. Në gjithë, do të them me shumë sinceritet. Më përqen, fakti që... Edhe kur u ktheva... Flet me kaj sinceritet. Kur u ktheva, më duke aeroporti i Rinasit, sigur kisha rënë nga... Do me thëmë... Nuk di se si ta spjegoj. Që aty filloj një farë depresioni nga ana ime, panvarsisht se unë nuk duhet të ankohem, sepse... Shqipëria të duk si një ishull. Bravo, mu duk si një ishull. Kishte një... Pastaj nuk flasim që unë isha edhe femër moderne, filluan të më kritikojnë edhe... Nuk dole dhe gjeta vetën, i gjeta vetën, edhe filluan të më kritikojnë edhe për ato kostumet me stof 800 lek metri që unë i bleja në kombinatë edhe i stofrat e kombinatë. Po i stilojë në mënyrën që të përqente. Edhe thoni që tashi unë kisha një palqiz me gomet shkurtra, do me thëmë po bia modën në Shqipëri. A të thënë tasha ne të nëzorëm ty, po tashti ti mos nasi modën si duket nga kjo, do me thënë edhe herën e dytë që isha për të shkuar prap, nuk shkova unë, po mirë bën që i quan ata të tjerët, se nuk ka, do me thënë... Por ti kuptove një farë mënyre... Kuptove që unë, do me thënë, isha një person modern që kishte, pavarësisht se isha një si thua, një femër e devotshme, se isha aktiviste... E përgjeshme, për atë për që gojë? Erinise, meresha me merinine, me partine, me tërë... Por nuk pareqis, nuk jepje besim? Nuk... Sepse dilje në të njëherë nga kornizat e vendosura nga... Kjo është e vërtet që unë nuk është se kam kriju në i besim të madhë të këto organet pushtetare, sepse më konsideroni si një femër moderne që... Tani më trego pa, kur u ktheve nga Parisi, i tregove impresionet, i zbraze, diku, ndo njëherë të vjen që... Po, sa erdhe? Do të shkarkosh, të t'jasuash, diku. I shkarkova, edhe me njëherë, unë, të gjithë është nevoja se këto janë gjëra që bëjnë pjesë në atë lojë sistemi, do me thëmë, po... E pagova. Ne i tregojmë si rrëfenja. E pagova. Po ishte për mua, ndëgjo, sa herë që vinin tuaj dhe unë i shoqëroja, ishte një satisfakcion i madh. Mm-hmm. Se na dukeshin si qenie ekstraterestre, mbanin erë të mirë, mm-hmm. kishin një lloj komunikimi shumë gentil. E këto gjëra edhe ne femrat sidomos i vlerësojmë shumë, se gentilesa ka ato të mirat e veta. E plus pastaj që ka plot historira që në fakt tash e dashur ora ka fluturuar dhe sinqerisht ne jemi në mbyllje të intervistës dhe mua sinqerisht po më vjen jashtëzakonisht keq se do doja të vazhdoja edhe pak me ju. Por më mbeti ai kapitulli tjetër, kapitulli i dytë që shumë i rëndësishëm me pak fjalë. Një kapitull ku ju i keni vënë, si themi, i keni dhënë një përparësi Radio Televizionit Shqiptar, si ju keni qenë nga iniciatorët, koordinatorët që keni ndihmuar në përparimin e teknologjisë së këtij institucioni. Këtë nuk dua që ta mohoj asnjëri, është dokumentuar në dosjen time një pjesë, sepse është kompjuteri që përmban të tërë përpjekjet e mia. Udhëtimet e mia, duke paguar unë nga xhepi im transfertat, e duke pritur gjithmonë që të shënoheshin ato kontribute që në mënyrën më absurde Radio Televizioni Shqiptar duhet ta bënte ai këtë punë. Mm-hmm. Pa xhelozi, pa ambicie, pa inate, pa hakmarrje, se duhet nuk kanë shënuar asnjë lloj kontributi gjatë kohës që un kam punuar me Eduard Mazin, e asnjë lloj kontributi gjatë kohës që un kam punuar me
Artur Zhein. Edhe unë kam kërkuar gjithmonë, kam pasur besim absolut, të paktën me në kohën që ishte Eduard Mazi, se duhet jemi sinqert, me gjithë tentativat e mia, telefonatat, se isha në ambjente që... E kuptoj, atëre, dashur tasha kuptoj, ju keni kontribuar, por ata nuk e kanë regjistruar asnjë lloj kontributi. Jo, nuk e kanë shënuar edhe... E dashur tasha... Tashi unë jam me 150 lek sa janë, do më thënë, që po të mos varesha nga një person, se duhet i kërkoj ati si ata kalamajt e vegjen, unë do isha duke pastruar më falë për shprejen, do një shpi ande nga Italia. E dashur, tasha, zbritve këmë në tokë të luta, kam përshpimin se ja akoma në ajer, këtu jemi në Shqipëri, vetëm këtu ndodhin këto dhe i gjërësh. Fatkeqësisht. Mirë, e mbyllim këtu këtë rrëfim. Unë të uroj sinqerisht që të gjesh atë, si the, të fitosh dinjitetin tënd, në atë çfarë ti vërtet të takon dhe meriton. Të falenderoj shumë, pastaj do të kemi mundësi sinqerisht që ta vazhdojmë bisedën tonë pas kuintave, një kafe edhe për të shkëmbyer ato eksperiencat për te ato marrëdhëniet profesionale që keni jetuar në botën e rrallit. Mirënjohje për ju edhe për këtë zotin Albert Xholli që në vend që të kujtoheshin të tjerët u kujtuan. Gazetari që i ka futur në librin e personazheve të televizionit. Jam shumë mirënjohëse. Atëherë mbyllim këtu intervistën, tani është momenti